Këto janë pamjet që tregojnë momentin kur dy makina përfundojnë brenda një lokali në fshatin Plug të Lushnjës. Drejtuesi automjeti tip Volkswagen Renato Bezati humbi kontrollin dhe përplasi një makinë Benz e cila ishte e parkuar para lokalit. Nga goditja, të dyja mjetet u futën në lokal duke shkatëruar. Pronarët e lokalit thanë se shoferi që shkaktoi aksidentin ishte i dehur. Vetëm kur dëgjoj një përplasje të tmerrshme, një zhurmë e madhe që erdhi me një shpejtësi maramendse. Hapa kamrat, shikov, ishte bërë hataja. Sa zbritëm nga kati dytë, erdhëm poshtë, atë djalin e makinës e gjetëm aty para. Ishte një akosur pak, kështu, katastrofë, ç'të të theme, apo gjendet e drejta, nuk gjendet e drejta më. Groja hapi kamerën direkt në celulari, kur pa, është lokali brenda tha. Erdhëm këtu, atë që unë e gjithme të jashtë, kështë dalë nga makina, ishte i dehur. Po thoshtë që edhe unë kam familje, kam dy fëmijë, kam ashtu, qa dhe të shverdem dhe i pagojë unë gjitha. Gjitha është të tavolina, karriket, banaku, ne ka heqë nga vend komplet, frigoriferet. Fatmirësisht në lokal nuk ishte klient, pasi ishte i mbyllur në momentin e aksidentit, ndërsa autori i ngjarjes, Renato Bezati, është plagosur dhe ndodhet për mjekim në spital.